Gjykata e apelit posaçëm ka cilësuar fajtor dhe ka dënuar me burgim të përjetshëm Ardian Çapjan dhe nipin e tij Florenc Çapjan për vrasjen e Gentian Beqirit dhe babait të tij Nezirit në gusht të 2012-s. Sipas verdiktit të gjykatës, Çapja dyshonte se Gentian Beqiri ishte i përfshirë në vrasjen e vëllait të tij Sokol Çapja dhe për këtë arsye ka paguar grupin kriminal që ta ekzekutonte, ndërsa i ndodhej nën masën e arrestit në shtëpi. Me burgim për jetë është dënuar dhe Olsi Leku, i cili sipas hetimeve rezulton të ketë patur rolin e ekzekutorit, ndërsa Etienne Cani dhe Klajdi Dokoli u dënuan secili me nga 25 vite burgim. Bashkëpunëtori i drejtësisë Ervin Sbardhi është dënuar me 15 vite burg. Ishte Ervin Sbardhi që ka zbardhur vrasjet të dy fishta. Ai ka shpjeguar se Ardian Çapja dhe nipi i tij Florenci paguan para për vrasjen e Gentian Beqirit për motive hakmarrje. Ngjarje në të cilën mbeti i vrarë edhe babai i tij Neziri. Ardian Çapja e cilësohet nga SPAK si kreu i grupit kriminal që kryente vrasje me pagesë. Ndërsa nipi i tij Florenci ndodhet në Dubai në gjendje të lirë, pasi pas arrestimit nuk pati ekstradim drejt Shqipërisë për shkak të mungesës së një marrëveshje. Ardian Çapja ndërkohë mohon akuzat.